Përshëndetje gjithëve. Përshëndetje doktor Berisha dhe faleminderit dhe mirë se ke ardhur sot në qytetin e Fushë-Krujës. Sot ky qytet ka treguar ashtu si gjithmonë, është qytet me vlera, ditë respektoj dhe sot ka respektuar doktor profesor Sali Berishën. Kjo pjesëmarrje tregon sot që jo vetëm mbështetje, mbështetje shumë të madhe për këtë nismë që me zor e kemi pritur. Por tregon që ne kemi kuptuar që gjendja e Partisë Demokratike është bërë në mënyrë të vullnetshme dhe qëllinshme nga ato që nuk e duan Partinë Demokratike. Pyetja ime është kjo. Nëse foltorja është plani A, a ka doktor Berisha një plan B, një plan ekstra për ta ringritur, për ta bashkuar Partinë Demokratike, për ta bërë atë më të fortë, më të hapur, për të arritur qëllimin që ka jo vetëm kjo foltore, por ky revolucion paqësor, duke sfiduar të gjithë ato që po mundohen të minojnë Partinë Demokratike. Faleminderit. Faleminderit. Për të ndryshuar vendin, do të ndryshojmë veten. Dhe ju falenderoj shumë për ndërhyrjen. Në këtë kontekst, ndryshimi më i madh që duhet bëjmë ne dhe themelor është të kthejmë votën e lirë në shtëpinë tonë. Rikthimi i votës jo pa qëllimi u tregova rastin e nëndorit të vitit 91, kur palët ishin larg njëra tjetrës, por kur u votua ra në dakord dhe vazhduam. Vota e lirë është kushti themelor për të qëndruar të bashkuar. Dhe ju garantoj që gjerë në vitin 2013, kur në Partinë Demokratike nuk ka ekzistuar diskutimi për manipulimin e votës. Kur? Asnjëherë. Por a do kthejmë dhe të qëndrojmë ne në nivellet e para 13? Apo do kapim nivellet tjera me votën ton të lirë? Jo, ne do kapim nivellet të tjera me votën ton të lirë. Nuk do qëndrojmë në ato nivellet. Ne do rikthejmë primaret për t'i dhënë fund kohës kur i zgjedhuri apo funksionari thotë se unë jam i kryetarit. Ata janë të gjithë të antarve, ne jemi të gjithë të antarve. Jam deputet i antarve të Partisë Demokratike dhe qytetarëve që më kanë votuar mua. Kjo është e vërteta. Kur ndodhë kjo? Kur ju të caktoni vendin e ti në listë, kur kryesia antarët të zgjidhen me votën tuaj, kur këshilltarët të zgjidhen me votën e antarëve, atër vendosim paq të brendshme, atër vendosim forcë në parti, vendosim besim. Çfarë mund thotë, edhe kanë filluar tuaj, edhe në rastet, kanë filluar tuaj të thonë, ky njeri s'ka asnjë të drejtë të flasë për votën, për Luzim Bashën. Statute ka shkruar që sekretari i përgjithshëm zgjidhet me votë të fshehtë nga Këshilli Kombëtar me dy kandidatura. Sekretari i përgjithshëm është zgjedhur pa asnjë pa votuar, në asnjë votë në Këshillin Kombëtar. Antarët e tjerë të kryesisë, 15 janë votuar me votë, siç duhet. Të gjithë të tjerë të pavotuar. Pra, ky e ka shtruar votën në minorancë në Partinë Demokratike. Atër nga të qëndrojmë të bashkuar, nga të jemi të fortë ne. Forcën gjithmonë, ta dini mirë. Ja u them, as një forcë më të madhe, më të fuqishme se ajo që buron nga liria nuk ka. Shtetet e Bashkuarat e Amerikës janë vendi më i fuqishëm i botës, jo për shkaktarëve përthamore, por para gjithash për shkak të lirive që u garantojnë qytetarëve të tyre. Pra, ne jemi në fillim të shpalosjes dhe
kuveni i 11 dhjetorit do të jetë kuven që do të ndaj Partinë Demokratike nga një shkurë e hidhur. Nuk mjafton kjo. Ne do hapemi. Do hapim ndaj vlerave. Do reformulojmë programin tonë. Ne jemi parti e cila mbijetoi rebelimit komunist para zgjithash edhe mbi të gjitha, se fibra e saj politike të përndjekurve dhe të përsekuturve mbajti gjallate. Ne jemi parti që do rikthejmë vlerat në program, pronën, iniciativën e lirë, dignitetin njerëzor, familjen, interesin kombëtar.